Mirë se takohemi sërish në intervistën e javore në TVMD. Këtë të diel, trajtojmë temën e reformimit dhe riorganizimit të administratës shtetërore nga viti i ardhshëm, ndërsa përgjigje do të na jep sekretari shtetëror në Ministrinë e Shoqërisë Informatike dhe Administratë Yahya Hiu. Mirë se erdhët, zotëri Hiu. Faleminderit për ftesën, për dhënë, për të qenë bashkë në këtë intervistë javore që organizohet nga programi i dytë i gjuhës shqipe pranë radio-televizionit Maqedonisë. Plani aksional për reforma në administratën publike fillon vitin e ardhshëm. Cilat sektor dhe institucione do të përfshihen? Strategjia për reforma në administratën publike është miratuar nga qeveria e Republikës së Maqedonisë në vitin 2018 dhe është strategji 4 vjeçare, do të thotë 2018-2022, dhe ajo vetëm është në implementimin e sipër, do të thotë varësisht nga aktivitetet që janë parapar nëpërmes planit aksionar. Duhet të theksoj se në këtë strategji, cila mendoj që për dallim nga strategjitë të tjera të mëhershme, është një strategji më reale me indikator, do të thotë më të theksuara, me një monitorim më të mirë dhe më real në aspektin e implementimit. Është një strategji e cila përfshin vetvete 4 komponenta, të cilat janë të lidhur me koordinimin e politikave në fushën e administratës publike, me burimet njerëzore të administratës publike dhe administratës publike, me mënyrën e të dhënjën e shërbimeve ndaj qytetarëve, si dhe e katra komponent që lidhet në veçanti me përgjithshmërinë dhe transparencën e institucioneve këtu në Maqedoni. Në fakt, ne vetëm para një periudhe shumë të shkurtë të kaluar, publikuam edhe raportin e parë gjashtëmujor për realizimin e aktiviteteve që prafërsisht mendojmë se jemi të kënaqur, por puna vazhdon sepse ka edhe 3 vjetë ca tjera, deri te implementimi final i kësaj strategjie, e cila është një strategji si që është 4 vjeçare. Duhet të theksoj se kjo strategji është bërë në një bashkëpunim të ngushtë me ekspert të jashtëm, të ndihmuar edhe nga Bashkësia Evropiane, e miratuar në çfarë mënyre, thojza themi, edhe nga ato, me ndihmën jashtëzakonisht të madhe edhe nga ana e tyre, dhe mendojmë se në periudhën që do mbarojmë 4 vjet, do jemi, do të thotë, të kemi një përqindje të madhe të realizimit të gjitha aktiviteteve, të cilat janë paraparë në të gjitha komponentët në këtë fushë. Sektorët që do përfshihen në këto mbarësisht se për çfarë bëhet fjalë, sepse kur bëhet fjalë për administratën publike, do të thotë këtu hin reforma edhe në fushën e financave, hin edhe në fushën e administratës, ka institucione që kanë pjesë, shembull edhe sekretariati gjeneral, edhe ministria jonë, mund të ketë edhe ministria drejtësisë, edhe ministria e financave, kështu që janë varësisht nga aktivitetet që të bëjmë, pa aktivitetet më kryesore që duhet zbatohen janë në kuadër të ministrisë sonë. Dhe një ndër këto, në çdo komponent të kësaj strategjie, do të ke elemente të përfshira me aktivitete në fushat caktume. Shembull, në qofë se marim të koordinimi politikave, gjithmonë do të kërkohet që të ketë, që në Maqedoni të ketë një koordinim shumë më të mirë të politikave në reformën në administratë publike. Kuptohet këtu do hinë edhe monitorimi se si do bëhet implementimi i këtyre koordinimeve, i këtyre reformeve në administratë. Në qofë se marim për shembull tek sektori ditë dhe flasim për administratën shtetërore dhe burimet njerëzore. Këtu janë përfshira të gjithë ata në kuadër të ligjit të dy ligjeve që kemi ne, ligjit për administratën punë, ligjin për nënpunësit administrativ dhe ligjin për të punësuarit në sektorin publik. Të gjithë ajo që është e përfshirë në këtë ligj, duke fillë nga të gjitha institucionet që janë prafësisht 1300, kanë një rol, diku më shumë e diku më pak në përfshirjen e këtyre reformave, sepse burimet njerëzore në kuadër të sektorit publik në farë mënyrë e koordinohen nga ministria jonë për tërë institucionet ata që përmenda 1300. Kështu që përfshirja do jetë në të gjithë ata sfera ku ne si ministri i kemi si kompetenca me ligj. Çfarë ndryshime keni parashikuar me riorganizimin e organeve të administratës shtetërore e paralajmëruar nga gjysma e dytë e vitit të ardhshëm? Kjo pjesë e riorganizimit të administratës shtetërore, të institucioneve të administratës shtetërore, është pjesë e planit aksionar të strategjisë sonë. Ne kishim para përgatitje që para prake rreth kësaj, punuam edhe me ekspert huaj, dhe në para 10 ditëve faktikisht kishim një informacion në qeveri me një plan aksionar, ku do vazhdojmë të punojmë në hapa konkrete se si do reorganizojmë këtë institucion. Nga ana e qeverisë u caktuam si koordinatori këti
procesi dhe veç puna në atë drejtim ka filluar. Në kuptimin ka filluar ne sot që po flasim këtu. Ishin ekspert nga Sigma që punuam bashkë për të filluar dhe për të parë se cilat do jenë hapat e parë në drejtim të reorganizimit të administratës shtetore, sepse indicjet që i kemi ne dhe informacionet që i kemi flasin për një çështje mjaft voluminoze dhe një çështje e cila në fakt ka shumë probleme nga fakti sepse deri më tani nuk është ndërmor asnjë hap në këtë drejtim për të pasur një kontroll apo për të pasur një menaxhim më të mirë në mënyrën se si krijohen institucionet në Republikën e Maqedonisë. Cilat sektorë ose reparte të institucioneve rrezikojnë me mbylljet e tyre? Shiko, ne paraprakisht nuk mund të themi asnjë sens se cilat institucione duhet mbyllen. Faktikisht çështja është se ne në momentin po krijojmë kornizën e rregullave se si duhet krijohen institucionet, se si duhet vendosin ata. Cilat institucione duhet të formohen në kuadrin e parlamentit, cilat institucione duhet të formojë qeveria, cilat institucione duhet të formojnë ministrit. Deri në këto momente që po flasim, në këtë aspekt nuk ka pas rregulla. Dhe shpesher kemi qenë të kritikuar edhe nga Bashkësia Evropiane në raportet e tyre se në vendin ton nuk ka kriteriume se cilët organe duhet t'i krijojë parlamenti, cilët organe duhet t'i krijojë qeveria dhe cilët organe duhet t'i krijojë ministrit. Shpesher ndodh se një organ i cili duhet t'jetë në kuadër të ekzekutivit nuk e dim se për cilën arsye është vendosur në kuadër të legjislativit dhe anasjetas. Dhe e para gjë është që kjo duhet rregullohet. Do që ne të kemi një vendosje të mirë të institucioneve me një rregull strikte se prej momentit që do fillohet me implementimin e analizës e strukturimit të organizatës, këto do jenë rregullat e mëtutjeshme për formimin. Dhe tani, në qoftë se mund të vazhdojmë. Në momentin që do e kemi në këtë kornizë, që po e bëjmë me ekspert dhe do jetë besoj deri ka fundi i vitit ose fillim diku janarit, atëherë ne do hapin e parë do e kemi në 128 institucione që i quajmë të administratës shtetërore. Dhe në kuadër të kësaj kornizi që ne do e kemi, do i shohim se këta institucione që janë 128, a janë konform kësaj metodologjie që ne e bënëm bashkë me ekspertët, apo janë vendosur zbrapsht. Kur të futemi në analizën e këtyre 127 institucioneve, atëherë nga rezultatet që do i kemi nga këta institucione, nga situata që do ketë mbrenda, atëherë ne duhet vendosim se cilët institucione mund hiqen, cilët institucione mund bashkohen, dhe cilët institucione një kompetencë e caktume mund të shkoj një institucione tjetër. Por dere në atë moment, unë nuk mund të them se ne do hiqim, do shtojmë, apo do i bojmë a këta, dhe sa sukim e analiza. Sa do zgjatë analiza në për institucione? Analiza, bas asaj që ne mendojmë, nuk duhet të jetë shumë e madhe që ta shikojmë 2-3 muaj, të shpërsisht se, apo të në bashkësisht se edhe gjatë procesit kur të futemi mbrenda sa pun të kemi, sepse bëhet fjalë për një çështje që asë njëherë më parë nuk është prek, bëhet fjalë për një çështje që gjithmonë është bëjë jashtë kriteriumeve. Apo të në, dhe ne si institucion, nga njerë nuk mund të adim sakë se qarë kemi mbrenda. Si ministri. Apo tonë se kjo ministri është për mund 2010, para me ndonë në vazhdimësi, janë kriju institucionet posaqme që nuk e... Ajo që është problematika tjetër në krijimin institucionet, sepse asë një herë, kur është kriju një institucion, nuk po flasë për ministri, sepse janë shpjes tjetër, për agjensi ndryshme drejtori, nuk është bu asë njerë një analizë e mirë fillt, sepse a është a vërtet, duhet krijohet një institucion, apo mundët një çështje e caktuar, një projekt apo një politikë e veçantë që është krijuar nga ministri, ti bashkangjitet ndoshta edhe një institucioni që vetëm ka ekzistuar më parë. Dhe këtë ne do e kemi gjithashtu për qëllim që në të ardhmen e parë të vendosim rregulla strikte në krijimin e institucioneve dhe kuptohet se në momentin që dikush do të krijojë një institucion, të kenë kriteriume se çfarë institucioni mund të krijojë parlamenti, çfarë institucioni mund të krijojë qeveria dhe çfarë institucioni mund të krijojë ministria dhe këtu të ketë pastaj rregulla analizë të mirë fillt se pse institucion duhet krijohet. Cilat janë arsyet? Ne kemi edhe problem tjetër tek institucionet. Krijohen institucione që ne sot kemi vetëm me një drejtor. Drejtori është mbrojtës së kastës në tjetër. Krijojmë institucione që janë krijuar dhe për fat të keq nuk ka buxhet nga Ministria e Financave për ta plusuar, për t'i plusuar vendet e punës me njerëz. Krijohen institucione sot të cilët
nuk kanë zyre njëzit ku të rrinë. Akoma nuk janë siguruar mjetet teknike për funksionimin. Kështu që këtë gjithë këta do i kemi parasysh në analizën që do e bëjmë për reorganizimin e administratës shëtërore. A duhen administratorët të frigon se mund të beten pa punë? Ne me këtë proces të reorganizimit të institucioneve, ne në ratë parë po bëjmë, por e shikojmë mënyrën e vendosjes e institucioneve. Do të nuk është akoma në rendite rishikimi i çështjes së numrit të administratës, sepse ne nuk e dimë. Ajo do jetë një proces i cili do bëhet më vonë. Mund të ketë implikime në këtë rast, në kuptimin e asaj se ne, po kjo gjithmonë do jetë mbas analizës. Apo to, në qoftë se një institucion eventualisht mbas analizave del se duhet shuhet, kuptohet se ne do përgatisim, edhe do përgatisim mënyrë se çfarë do bëjmë me njerëzit, me të punësuarit që janë atje. Nuk do ketë largime, absolutisht, sepse në qoftë se ne hekim një institucion, nuk do të thotë që i hekim kompetencat e atij institucioni. Ne hekim në qoftë se ekziston shembull, po supozojmë nga analizat duhet hiqet një institucion. Institucioni duhet hiqet me nuk do ketë drejtor, nuk do ekzistojë një institucion i tillë, sepse mendojmë se me mund të punën e atij institucioni, punën që ka, mund të bëjë një institucion tjetër që mos të ketë harxhime më të mëdha, që mos paguhet drejtori, mos paguhet ajo. Por ama administrata duhet ta bëjë prapë atë punën, sepse ne nuk i hekim kompetencat. Ne hekim institucionin si institucion, dhe thojmë se në vend se të ketë dy institucione, me ka 5 punëtor, ta bëjmë 11. Dhe duhet ma efektiv, do ketë ma pak harxhime, dhe të funksionoj. Administratorët do jenë, sepse në qofë se i ketë dy drejtorë, dy institucione, 5 dhe 5, do i bashkojsh edhe administratorët. Do dhe absolutisht... Shkrijen e pan të institucionit, apo kupton si institucion, për shumë nuk ekziston si institucion, i cili ka si, nuk ekziston si person juridik, nuk do ketë drejtori, nuk do ketë në qofë se ka, për shumë, bord drejtues, por administratën do e ke, sepse a institucion nuk do hiqen kompetencët. Zotri Ahiu, si do të zgjidhni problemin me mbingarkimin e shumë përfolur në për institucione? Çfarë mekanizma do të përdorni? Djemi real, nuk kemi në informacione shumë se sa është mbingarkuar me administratën. Apo kuptojmë se nuk është bërë një analizë tillë. Realisht ne kemi një situatë tjetër ku ka institucione të cilat mund të ketë tepërcë, por ka institucione ku kanë më mungesë të njerëzve. Ky është një proces tjetër i cili është shumë më i madh. Për të pa se institucionet, në bas kompetenceve që kanë, me sa njerëz mund funksionojnë. Paramendoni në bas të raportit vjetor që bënëm ne vë vitin e kaluar, ne kemi 1300 institucione, minimum, pa i përfshirë këto shoqëritë aksionore. Dhe ne nuk mundim si ministri, sepse për shembull në një qerdhe, e cila është në kuadrë të sektorit publik, a është qerdhe e mbigarkume, apo nuk është. Këta e din qerdhja. Apo thonë, ne do mundomu që si ministri, që jemi si përgjegjës të koordinimit të këtyre politikave, që ndihmojmë me mekanizmet tona, që të tregojmë situatën reale për mes analizës funksionale vertikale, se si duhen ato të organizohen. Por unë mendoj se duhet tjetë drejtori, drejtoresha, drejtori i qerdhës, apo drejtori i klinikës, ai që duhet të dije më mirë, se në institucionin që ai menaxhon, cili duhet tjetë burimet njerëzore që ai ka nevoj për të realizuar obligimet ligjore që i ka. Kush do të përcaktoj të pricën e administratorme? Absolutisht nuk mund të themi se do ketë një institucion të vetëm e cili do e përcaktoj të pricën e institucionëve. Sepse, ja ta morim shemull ministria jo. Unë prapë e unë nuk mund të di për shemull se në një komunë caktume, pa mërë parasysh ma që dhënit është mos përmendi, sa duhet jetë stafi që ka, ne mund të ndihmojmë një analizë funksionale dhe vertikale, por duhet shkosh një për një në të gjitha institucionet. Apo të nuk është një çështje që mund të bajsh prej këtu prej zyre dhe të thuash, ok, ka kaq staf dhe neve nuk na duhet më shumë, dhe neve është më pak ose është më shumë. Nuk është thjesht pyetja asaj, sepse nuk mund, dëgjoni, nuk mund ne të luajmë me fatin e njerëzve në atë mënyrë. Nuk është korrekte. Do duhet të jemi të përpikt, dhe çdo gjë që bëhet duhet të jetë e analizuar mirë. Sepse nuk na jep neve askush drejt që sot edhe si ministri thojmë se në këtë institucion duhen kaç do ikin nga puna, kaç ashtu jo. Çdo gjë që të bëhet duhet të jetë analizuar shumë mirë.
unë shumë falë, edhe mediumet këthe e kanë gjithmonë, është e mikarkume, por deri më sot, nuk ka asë një analizë që thotë po, ashtu është mund tjetër e vërtet, por ne nuk kemë analizat mirë filpa që thujnë se kjo, këtë institucion duhet të heqë 20, në të institucion duhet shtohen 3, ose kështu me radhë. Ofrimi i administratorëve në sektorin privat, pse duhet të jetë zgjidhje e dukur për të ulur mbi ngarkesën e administratës? Ekziston një ide e tillë. Ekziston një ide. Realisht, unë personalisht jam pak pesimist në drejtim se si do realizohet ajo. E para, ne duhet të shohmi se vërtet çfarë teprice kemi në kuadër të sektorit publik. Dhe ata nuk e kemi akoma. E dita në qofë se ka një tepric. Nuk mund është ti ashtu të thush të sektorit privator nëse meri. Sepse, si të kurisht edhe ata kanë kriteriumet e veta. Biznesi e kështu me radhë. Do duhet të ulesh të bisedosh edhe me sektorin privat dhe të thush, okej, çfarë kuadre ju keni nevojë sektorin privat? Dhe në qofë se ai thotë që unë kam nevojë për inxhinier të elektroteknikës dhe ti nuk ke inxhinier cilët mund t'jen të pritës, ti s'mund t'jen i për sektorit privat. Kështu që edhe kjo është një ide e cilët duhet shikohet mande, por jo që ka konkrete për momentin diçka. Cilët administrator dhe t'i ofronë sektorit privat, ata të cilët aktualisht punën, ose të tjera të cilët për fajtë të dikujt, ende nuk janë angazhuar me punë? Unë mendoj se për momentin asë një. Për momentin nuk ka pa u bo një analize mirëfirë të cilët do zgjasim. Nuk do ketë njëri që për momentin në punës administrativ e cili do shkoje në sektorin privat. Në dëgjoni, nuk mundesh vetëm ashtu për një natë tush se unë diqoj njëzit në sektorin privat. Duhet të analizohet mirë, duhet bisedohet mirë me sektorin privat, mund tjetë një ide e mirë, duhet shikohet, a voton, dhe duhet bisedohet me sektorin privat, duhet të bëjsh regullimin ligjor se në qëfar mënire do bëhat ajo, cilë sot nuk eksiston për momentin, pastaj du t'i keshet dhonët, që da t'flasin se vartet, këto janë t'i prica, edhe pastaj do fillojsh procesin. Një proces e t'il nuk ka fillu. Qëfar për ndodh me administratorët qytetarë të cilët vite me rraf, marrin rrok e që nuk janë angazhuar në punë? Ne këtu e kemi pjesën tonë si ministri dhe në aspektin e reformës administratës na intereson shumë si institucion që i koordinojnë politikat fushën administratës që këta ditë më partë fillojnë punojnë. Sa për e tyre kanë pranuar punën që keni ofruar dhe sa kanë betur? Ishtë një numër që ishte 1600. Dhe në qofë se nuk gaboj, në bashkëpunim me sekretariatin për implementimin e marrëveshjes surit, në muajin mars, ne sistemumi gjetëm vendet punës, diku afër 1000 në punës administrativ, i gjetëm punën në basë sistemet, kaloj informacionin në qeveri, me konkluzion në qeverie, dhe realisht për ati momenti, ministris tonë këtu ne kemi vetëm një obligim ligjor, i cili fletë për mënyrën e transferimit tyre, do të. Ne jemi ministri, cila japim përqen në momentin që të takur transferohen ato. Si ministri, gjithashtu bënëm një qështje shumë tjetër shumë të mirë, që unë mendoj se do në ndimoje shumë në shpëndarje në këtyre, nxjerrëm një, për mes parlamentit, miratuam një nen, i cili thoshtë se ata të cilët janë të pranuar për mes programit K5 në preashtim me të gjithë punësuarit tje do të shkojnë në të gjitha statuset e të punësuarve në sektorin publik, mjafton që t'i plusojnë kushtet. Është një diskriminim shumë pozitiv, cilën një punëtor në ministrin time, edhe shqiptar për tjetë nuk e ka atë drejtë. A i mund të shkoj vetëm prej administratës në administratë. Me këtë nënë, ne i mundësum administratës që cila është e punësuar në marrëveshjen e urit. Që në qovë se i plotësën kushtet, mund të bëhet edhe arsimtar, mund të bëhet edhe policë, mund të bëhet edhe mjek, mund të shkoj edhe në teatr, mund të shkoj në gjithë sektorin publik, vetëm mjafton që ti plotësuj e kushtet. Dhe unë mendoj se kjo ishte edhe një hapë shumë i madh nga ana e ministrisë sonë që u bë, për të rritë numrin e atyre që do fillojnë punë, dhe ajo që është më e kryesore, kishte një përgjigje shumë pozitive ndaj këtij neni edhe nga vetë Komisioni Evropian. Dhe Komisioni Evropian në vazhdimësi, në periudhat që raportet që i ka,
dhe në komitetin, në komitetin për reforma në administratën publike që është në kuadër të komitetit për asociacim dhe stabilizim, ku unë e drejtoj. Do të shvërreqja kryesore se ata njerëz duhet shpërndahen. Dhe procesi ka fillu, ndoshta duhet, është mirë që kjo qeveri ka vërtet që një disponim pozitiv, ndaj në krasim me qeverinë e kalume, do të ka një atmosferë shumë të mirë për rregullimin e tyre, duhet ta shtyjmë pak punën, por ajo që është me kryesora do të thotë ky proces ka filluar dhe po vazhdon. Ndoshta jo me hapët e nevojshme, por unë shoh këtu nga ministria jonë, sepse të gjitha transferimet pëlqim kërkojnë përmes neve dhe ka një proces që njerëzve që vazhdojnë të shkojnë me vesh. Çfarë i pret administratorët në qoftë se refuzojnë të punojnë në sektorin privat? Kë nuk mund t'i ofrojmë ne administratorëve të punojnë në sektorin privat. Nuk ka bazë ligjore që ti një administrator i cili refuzon që mos të vijë në punë, ta qesh në sektorin privat. Ka 3 ditë nuk vjen në punë, ik nga puna. Ka sistemi i transferit që është që e menaxhon ministria jonë dhe vendosësh transfer, në qoftë se herën e parë nuk e pranon punën që ta ofrohet, auton do ikësh nga puna. Këto janë momentet ligjore që janë momentalisht në Maqedoni. Për sektorin privat nuk ka? Jo, nuk ka. Pse atër u kryua? Jo, mund të kjetë kryu një moskuptim, në qofë se është folë dishka në këtë aspekt, është folë rrëth asaj se me ndohet me analizën funksionale që do bëhet të institucioneve një opcion si ide. Kjo është si një ide konkrete, akoma nuk ka asë një sen këtu. A do të rritën pagat në administrat dhe a do të ketë punësime ose avancive në 2019? Të qështja e pagave, informacionet e mija flasin se do ketë në shtator të 2019, 5%, edhe pse këtu është përgjegjës Ministria e Financave, cila mirët me bugjetin, po informacionet e mija janë se do jetë ashtu, unë mendoj që dhe vetë Ministri e Financave konfirmoj këta. Punësime pa tjetë që do ketë, si që ka ikje, largime, pensionime, projekte të reja, apo këtonë politika të reja, do ketë edhe punësime, nuk mund në mbyllët sektori publik, asë njerë, sepse në vazhdimësi do të kenë njerëz që pensionohen, kenë njerëz që lanë punën. Unë mund të them që vetëm në ministrinë ku unë punoj, do të kohën e fundit kanë 15-20 vjet që ikin njerëz që gjejnë punë më të mirë diku, ndoshta edhe në sektor publik, sidomos ata që kanë kualitet. Kështu që do ketë edhe ky proces do të shkojë, do ketë edhe avancime, sidomos ne ashtu brengë e modhe, po flasim për në përgjithësi, kemi nën punës shtetëror, në administratë që për një kohë të gjatë, 5 vite, 10 vite, nuk kanë mund të shkojnë absolutisht për para, kanë qenë njëtin vend. Kështu që edhe në këtë mënirë, edhe avancime të këtë, ne bënë edhe ndryshim ligjor, si ministri, që apim mundësi njëzve që në vend se që ishte për para të mund të shkojnë me avancime një shkall, tani mund të shkojnë brenda institucionit, tre shkall me ligjin e ri, do të edhe këtë punë, do të e regullum. Zotri Akiun, nga një anë themi se do të ketë punësime të reja, nga anë tjetër, administrata është shumë e madhe. Asë një sen nuk mund të thuet pa analizë. Apo më kupton. Në moment, ne gjdo institucion, për të pase si e ka situatën, duhet këtë të bëhet një analizë vertikale funksionale, që të shofim se në kuadrët kompetenceve që ka institucioni, cili është numri stafi që i duhet të funksionoj. Por ajo që unë them, ne akoma nuk e kemi të regullu mënyrën e ekzistimit të institucioneve dhe mënyrën se a është reale kryimi i tyre edhe në të kalumën. Do të neve na duhet fillimisht ta rregullojmë këtë punë, të shohim se sa institucione na duhen për të funksionuar administrata shtetërore. Pastaj çështja e burimeve gjyqësore do jetë çështje tjetër, e cila do vazhdoje mbrapa nëse ka nevojë, nëse mendohet se, por këta procese nuk do të jenë të shpejta, nuk do të jenë të lehta. Apo thon, këta janë reforma vërtet thellësore, apo thon. E di që nga jashtë duken më ndryshe, por e di që është puna, nëse ka një njeri i cili 10 vjet, 15 vjet, është mësu që do ditë qëtë zjotë më njësë dhe që kojë më punë, dhe ti si qeveri, një ditë tua, ti nuk do vishë më punë. Tu të kuptojmë edhe këta. Pra ndaj, gjdo gjë që bënd, do tjetë e bazuar në analizat mira, dhe do të mirën parasish, pasaj të gjitha pasojët që mund të ketë një element i tillë, ose një masë i tillë. Zotri Ahiu, faleminderit që ishit pjesë të intervistës javore në TV Madi. Ju faleminderit edhe për ju.
Të nderuar shikues, faleminderit që na ndoqët. Bashkë miru pafshim, java në ardhshme.